Ndonës se situatës me pandemin, drejtoria e kulturës në Ferizaj ka paraparë mbajtjen e disa aktiviteteve kulturore. Se shpeti pritet të nisë festivali muraleve, festivali filmit dhe është paralajmëruar nisja e përgatitjeve për festivalin tradicional Kosovarja Këndon. Për këtë të fundit ka përmendur edhe disa ndryshime që do të ndodhin e që vinë si rezultati gjendjes së pandemisë. Për ka shumë ashtu si që thatë edhe jo, është çrregulluar kalendari i aktiviteteve kulturore për vitin 2020, me gjithat disa aktivitet tradicionali i kemi mbetur besnik edhe po imbajmë disa forma që mësë përhup traditën. Tash këtyre ditë fillon festivali moraleve, naturisht është një ekip organizative dhe artistike i veçantë, po me gjithat me partneritet me komunën e Ferizajit. Pastaj festivali teatrë që është planifikuar, që zakonisht mbahet në muajin tetor, është hyrë për vitin e ardhshëm, me që është një aktivitet më masovik, është një aktivitet më i gjerë në kuptimin edhe organizativ edhe artistik, si dhe festivali i filmit, i cili do të mbahet në një farë forme edhe online edhe me një takim të artistëve. Tjetra është festivali Kosovar e Këndon, në cilën kemi filluar takimet e para me ansamblin Kastriot, zakonisht ansambli Kastriot është promotori i këtij festivali, edhe festivali do të mbahet me 28 nëntor, nëse i kemi këto rrethona. Audicioni që i paraprin këtij festivali, që zakonisht mbahet më herët, do ta praktikojmë sikur vitin e kaluar, që është mbajtur në sistemin online me audiengjizime edhe deri të përgatitjet për festival. Festivali do të mbahet në Teatrin Adriana, normalisht me respektimin e gjitha masave parashikume edhe pa publik. Po megjithatë kemi parafisht edhe 2 muaj deri në atë kohë, jemi duke analizuar gjitha mundësitë e mundshme normalisht me diskutime edhe me bashkëbisedim edhe me partnerët tjerë. Përgjegjësi i kulturës Sabri Pajaziti rreth festivaleve të parapara shtoi se në bazë të rrethonave në të cilën gjendemi, në rast përketësimi ato mund të shtyhen ose të anulohen. Do ta përshu vetëm një digresion, zakonisht muaj gusht dhe korrik ose pak a shumë dhe muaj shtator, viteve paraprake monument kanë vlu për aktiviteteve në hapësira publike, për shkak që tjera rrethona kemi qenë. Tash është një rrethon e re, jo vetëm për ne, po është një rrethon globale dhe na duhet më përshtat. Natyrisht është mundësia më lehtë anulimi i festivaleve. Është mundësia tjetër edhe shtyra festivali, po megjithatë ne po përpiqemi të bëjmë maksimumin që edhe ata njerëz që janë dashamirë këtyre aktiviteteve kulturore t'i ofrojmë mundësinë që t'i ofrojmë. Normalisht të thash edhe më herët me përpikri duke i përcjellur rregullat që i parashikon edhe i KSHP edhe komuna edhe çdo institucion tjetër, edhe do të përpiqen maksimum. Festivali do të mbahet të thash në Teatrin Adriana, po pa publik. Normalisht që ai publiku është faktori kryesor i cili do ta bënte festat atë natë, po këtu janë rrethonat. Do të ndërni kushte që shikuesit e pasojnë të shtëpisë. Po, sigurisht po. E tham prafërsisht 2 muaj më shumë kemi kohë, jemi ende edhe nuk kemi filluar ende diskutimet edhe me mediat që do ta transmetojnë drejt për drejt, po të shohim çysh po shkojnë rrethonat. Përgjegjësi i kulturës bëri të ditur se po planifikohet që ky edicion i festivalit Kosovarja Këndon të mbahet pa shikues, të transmetohet drejt për drejt, por që çmimet e festivaleve të jenë të njëjta. Kemi diskutuar shumë herë, festivali Kosovarja Këndon është festival tradicional dhe ajo që e mon që e bën me unik këtë festival pikërisht është tradita e muzikës popullore shqipe, tradita e emancipimit të femrës në muzikën popullore dhe ruajtja e dhe kultivimi i kësaj muzike në formën më të mirë. Për shkak që ju e dini që jemi në ku pak të tronë edhe në kuptimin e vlugut muzikës i profesionale, edhe Kosovarja Këndon ose konkretisht ansambli Kastriot, orkestra Kastriot, bashkë edhe me muzikantë ri të Ferizajit, po e mbajnë gjallë muzikën profesionale. Edhe në këtë kuptim muzikën tradicionale të muzikës popullore shqipe. Po them sigurisht nëse veçi kthehemi kuna më hershme që ka ndodhur, për shembull, nëse shfletojmë pak edhe në histori rrethona të njëjta që ka ndodhur në Evropë ose në botë, për shembull, ose lufta e dytë botënore, janë mbajtur koncerte, nuk janë ndal teatrit, nuk janë ndal aktivitetet kulturore, ne jemi në si themi në situatë të përbashkët globale, edhe duhet të përshtatemi me një tjetër. Kjo është ideja që natyrisht gjithmonë të respektosh drejtën e secilit.
Festivali Kosovarja këndon, si zhdiet ruan traditën shqiptare të muzikës populore dhe mbahet për çdo vit në Ferizaj, përndër të pavarësisë së Shqipërisë, dhe një ashtu për të nxjerrur në pa talente të reja të muzikës së mirëfillt shqipe.